Me rikthyer në studio të nderuar shikues pas këtij bloku të marketingut dhe normalisht do ta vazhdojmë tutje rrjedhën e emisionit, do të flasim për diskutimet e reja të publikuara një ditë më parë ndërmjet shefes deputetëve të lëvizjes vendosje Mimoza Kusari Lila me krye terroristin e krye kriminalin Milan Radojçiç, për çka edhe sot pati edhe deklarim të kurtit, mirë po pati edhe reagime të ndryshme të eksponentëve politik, por edhe të figurave publike. Për këtë do të flasim në studio me analistin ose njohësin e zhvillimeve politike në vend, zotin Fidan Ukaj. Zoti Ukaj, miqërdhe. Faleminderit ftesë. Gjithashtu bashkë me neve është edhe eksperti çështjeve të sigurisë, ish koloneli i FSK, zoti Hysen Geca. Zoti Geca, miqërdhe. Mirë se vini. Zoti Ukaj, si e pati ju, pra ka pasur edhe më herët themi një pjesë të publikimit të asaj që kishte komunikim mes Radojçiçit edhe themi eksponentëve të partisë në pushtet. Me gjitha ato deklarime më pastaj që u than, dje pati një shkëputje të shkurtë e asaj bisede. Si e pati ju? Çfarë mesazhi dha diskutimi pra me një person që në atë ka qenë në listën e zezë të SBA-s? Nëse mund me të rrehesi paralele, komunikimi me Radojçiçin është njëjtë si me komuniku me Vulinin, sepse gjinden të dy në listën e zezë, Shtetet e Bashkuara të Amerikës, dhe shefja e grupit parlamentar në këtë rast, lëvizjes vetëvendosje, po i sqaron ose po i komunikon rrjedhën e jetës së saj, se ka përfunduar orën e punës, tani po shkon në shtëpi. Kjo t'jep me kuptu se komunikimi me këtë kriminal ka qenë i vazhdueshëm permanent, ka ndodhur një komunikim edhe i mahershëm, sepse në komunikim parë, një komunikim kaq relaksues nuk mundesh me e bo. Mendoj se do të ketë reagim edhe nga ana e Shtetit të Bashkuar të Amerikës, sepse ne e pam një reagim të vendosur në adresë të Vučićit me vendosjen e Vulinit dhe disa personave tjerë në qeverinë e presidentit Vučić atje. Dhe mendoj se ishdasht edhe pse në sigurisht se ky sugjerim ose ky rekomandim imi do shta nuk mirët parasysh nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, por komunikimi permanent i vazhdueshëm i shefes grupit parlamentar. Në këtë rast është shoqja kur e ka vetë vendosje. Unë mendoj se do të reagoj vendos e sigurt. Dhe mendoj se zonjën Kusari Lila me gjas ndoshta do ta vendosë në listë zezë të Shtetit Bashkuar të Amerikës. Mund ta vendosë në listë. Mund ta vendosë në listën e zezë të Shtetit Bashkuar të Amerikës. Sepse po komunikon me një kriminal që poshtë që është në listën e zezë të Shtetit Bashkuar të Amerikës, ka kryer një akt terrorist dhe sipas ekspertëve të sigurisë e ka cenuar edhe sigurinë kombëtare të Kosovës. A ka praktika të tilla të mëhershme që është vendosur dikush në listë zezëve pse ka komunikuar me dikën që ka qenë në listë zezë? Po në vakt komunikimi permanent, diskutimi temave që sigurisht se cenojnë sigurinë e një shteti aleat mik, në këtë rast Kosovës, që është në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, sigurisht se Shtetet e Bashkuara të Amerikës mund ta marrin parasysh një gjë të tillë dhe me gjas mund ta vendosin. Ne kemi praktika të tilla, ne kemi njerëz që janë në listën e zezë Shtetet e Bashkuara të Amerikës, sepse kanë rrezikuar sipas tyre zhvillimet rajonale. Dhe edhe në këtë rast, zonja Kusari Lila, komunikimin e vazhdueshëm permanent me një kriminal i cili e ka sulmuar Kosovën e po ashtu është në listën e zezë. Sulmi ka ndodhur më pas, pra pasi që ka është diskutuar, por ajo që është diskutuar pra ka qenë në listë zezë kjo, por sulmi më pasaj ka ndodhur shtator vitit kaluar, po, e megjithatë ka qenë i kërkuar nga institucionet e Kosovës për vendimtarinë e tij kriminale. Zoti Gecaj, a mund cilësohet rrezik i sigurisë kombëtare komunikimi siç po thotë edhe Ukaj, pra komunikimi me një person që është në listë zezë SBA-s, por njëkohësisht edhe i ndjekur nga autoritetet e Kosovës? Jo vetëm pse është në listën e zezë amerikane, por çdo komunikim i njerëzve të cilët kanë përgjegjësi në raport me qeverinë e vetë dhe shtetin e vetë dhe popullin e vetë, që zhvillohet me një palë tjetër e cila është e etiketume me një të kalume jo të mirë, nënkupton rrezik për shtetin, për venin, sepse një zyrtar i venit tënë po komunikon me dikan i cili ty të konsideron si armik. Dhe ti në një bisedë kaq të relaksume dhe me informacionet të cilat mund t'i japësh në ato moment, në ato momente mund t'i krijosh para kushtet për një intervenim ma pastaj çfarë do qoftë ai, qoftë si ai banskës ose në ai intervenim tjetër i shtetit armik në vendin tënë. Dhe diçka e tillë si praktik është e dëmshme për shtetin, për shkak se
edhe me faktin që ti paraprakisht po e din që ai është i ndjekur prej vetë shtetit tënd. Ti e ke ngrit një akt akuzë dhe ti prap po komunikon me të, atëherë kjo nuk është diçka në rregull. Se një në anë ti po i dërgon popullit një mesazh tjetër, sikur ti po e ndjek një kriminal, kurse në anën tjetër ti po flet me atë kriminal për çështje që janë të rëndësishme për fatin e shtetit tënd. Dhe neve na kujtohet mirë edhe ajo biseda e parë e cila ka qenë nëpër media më herët, ku thjesht një prej temave të rëndësishme që flitet aty është çështja e listave të veteranëve. Dhe me kanë diskutoj ajo çështje, diskutoj me dikan i cili nuk të ka pranuar që ti nuk të pranon ende që ti je shteti pavarur e para, e dyta, nuk ti pranon viktimat, nuk pranon që këtu e ka shkaktuar një gjakderdhe, nuk pranon dhunimet e shumta, krimet e shumta në fëmijë, pleqsh, gra, dhe ti edhe ma të tje, për kundër që e ke situatën e kjartë, se kush është ai, vazhdon edhe ma të tje komunikimin. Po, tuk e qenë ishë shtarak. Vetëm të shtoj edhe një element. Nuk është e rastit kur vetë kryeministri ma herët në një prononcim të tij në e thot që Amerikanë pas kanë ditë diçka ma tepër se sa që e kam ditë une. Dhe ata sigurisht që e kanë ditë kush është këj person dhe qka po vepron edhe në Kosovë edhe në Serbi. Dhe ata me ndërhyrit e tyne kanë dashtë me parandalue edhe këto komunikimet këti lojt me përfaqësues të një grupi kriminali cili është mshef mrena një strukture politike si që është lista sërbe në këtë rast. Mirë po, për çfarë arsye, unë këtë nuk e di, politikanë tonë edhe ma të tje kanë vazhdu këtë komunikim, aqë ma keq edhe ma vonë, kur kanë pasë edhe informatat mjaftushme që ai është dikun i etiketum prej Amerikanëve dhe ajo bisedë ka vazhdu deri më tani. Po, duke qenë ish ushtarak, me siguri edhe ushtria, jo me siguri, po edhe ushtria, sikur policia ose mekanizmat tjerë shtetërore kanë edhe pjesën inteligjencës, pra, brenda. Çfarë thot për shtete, pra, pikrisht komunikimi, pa ka shumë me thatë, por komunikimi me, çka nënkupton komunikimi me një person që është, themi, i ndjekur nga autoritetet e Kosovës dhe jo vetëm, por edhe në lizesë shëvas. Çka i vjen aspektin e sigurisë? Në literaturë, në aspektin e sigurisë, mund të agjesh dhe të kuptosh si spionazh. Edhe kjo vazhdojnë ma pas të e dhe trafti pra, edhe komptare. Edhe këse loj forma është komunikimit, pra janë spionazh ose trafti komptare? Edhe këto loj forma është komunikimit. Janë përshkak se ti po flet me dikan që tashmë dihet që është kundështari yti qoftë politik, po lesë që ne e dim që është edhe ushtarak, dhe ti edhe matutje ofron informacione, këmben informacione, kërkon në mbështetje politike, që në shqyqim parë mund duket si normale që një politikane ka bisedu me një tjetër palë që ka qenë politikë. Por kështu po shihet pak a shumë në Kosovë, pra, mënyra e reagimet nuk është atë shumë e madhe. Për fatë keqë kështu po shihet, për shkak se opinionit i është servu bukur shumë një politikë e tillë e cila i ka topit edhe ato ndjenjet për me kuptu se qka është e rrezikshme për vendin dhe qka nuk është e rrezikshme. Ju kujtohet mirë dikur pas lufte ka qenë e turpshme me pa dikur që po flet me dikan të palës me cilin ti ke luftu dikur, po këto gjana kanë shku duke u relaksu, po politikajt e kanë sjellë situatën deri në atë shkallë, sa që sot një pjesë e madhe qytetare nuk e kupton tash këtë rëndësinë që është serioze, se për komunikimin e zakonshëm unë e kuptoj. Ata deri sa kanë qenë pjesë e parlamentit Kosovës dhe nuk kanë qenë ndjekur prej askujt, ky komunikim do duhet trajtoj normal, edhe është trajtu si i tillë. Por në momentin që ti e kupton që ka elemente që cenojnë dhe rrezikojnë shtetin tënd dhe ti vazhdon prapë me komuniku, kjo ma nuk është për të nënçmu si situatë. Por as spionazh, as trahti komtare, as rrezikshme duket nga deklarimi i Kurtit, pra nuk i ka marrë parasysh gjitha këto shqetësime të dikujt. E keni pasur me siguri deklarimin e Kurtit apo jo? Po është që i del në mbrojtje Kusari i Lilit. Në fakt kjo është shqetësimi më i madh, sepse mbrojtja e një vepre të kualifikuar nga ekspert fushës
edhe për tradhti kombëtare, edhe për shpionazh, e po ashtu dëgjohet qartë komunikimi, edhe pse domethënë nuk kemi ata që verifikojmë sa është origjinali, ajo ka mohuni gjë të tillë, megjithatë e mbetet me u pa sa është vërtet origjinale apo është një montazh, por sipas gjitha gjasave është një e video origjinale e komunikimit të zonjës Kusari me Radio Qiqin. Ai dhe... Kusari vetë kishte konfirmuar herën e parë që ka biseduar me të, vetëm jo në këtë formatin si thonë. Po. Por kamuflimi nga i pari qeverisë ose edhe mbrojtja e një personi, vend se me e qitë para përgjithsisë, me i kërku dërheqen, e po ashtu me i bothirje prokurorisë, me omarë me temën, do të është indikatori qartë se çka mund të presim nga veprimet e tjera, ose korruptive, ose gjërat e tjera. Do të i pari qeverisë mbron veprime që jënë kualifiku si tradhti kombëtare apo edhe shpionazh, dhe çka mund të presim do të nga një ky person me luftu korrupsionin, nepotizmin apo edhe ndukurit tjera negative. Do të është mesazh i qartë, po mesazh i keq nga i pari qeverisë që përqon tek opinioni publik duke e mbrojt një person që me figurë dhe me zot dëgjohet duke vepru ose duke bo veprime të jashtëligjshme. Absolutisht. Zoti Gecaj, pra qëndrimi i kurtit, si mund vlerësohet i një kryeministri që mbi gjitha thot që Kusari Lila as nuk është trimantare vetë vendosjes në pyetjen për marrjen e masave ndaj saj, dhe njëkohësisht thot që me Radio Qiqin dihet kush ka bashkëpunuar në të kaluar. Thjesht deklarimi i tillë është sa për të arsytuar situatën për mu. Pse? Sepse kjo po i bjen që, okej, ata në të kaluamen pas kanë bërë këto gjëra është këqija, ti bojmë edhe na. Mirë po një lider serios nuk e banë këto. Në qofë se është shkel ligjin të kaluamen, shkelit edhe tash duhet më ndërmorë masës, se për ata i ke fitu votat. Për shkak se ata kanë punu keqë, dhe ti ke kërkuë që këto gjona ma mos të ndodhin, nuk arsytohen ma. Dhe ana tjetër, zonja Kusari e ka pranu autenticitetin e kësaj videoje. Herën e parë, herën e dytë ende jo. Herën e parë. Madje për këtë s'ka deklarim nga ajo. Po dytën, sot ka ikur prej medjave teksa kanë dëtuar ta pyesin. Sigurisht, po dytën po e konfirmon kryeministri. Me vetë faktin që nuk e mohon, po e konfirmon të ju arsitu se edhe në të kaljumen kanë bashkëpunu. Ashtë fakt që kanë bashkëpunu në të kaljumen, po në kaljumen nuk kanë qenë këta njerëz në listën e zezë amerikane. Asë nuk i kanë ndjek policia e Kosovës. Nga vitit 2018 të tutje kanë ndryshu të ime qasë andaj një lanë Radio Qiqit, për shkak është ngritur akta akuza dhe... Mirë po pikrisht, tash kur është ngrit akta akuza dhe çdo gjë është e qartë në aspektin juridik, atëherë ti duhet të përmbash ligjit dhe jo të mbrosh diçka që nuk mbrohet. Sepse kjo është diçka që nuk mbrohet. Po flasim për akta akuzë për vepra tjera penale edhe në rastin e vrasjes së Oliver Ivanovicit, sepse akta akuzë për rastin e Banjskës ende nuk ka. Për çka dhe kurti sot as është e mundur 9 muaj pas rastit nuk ka akta akuzë ndaj tij. Edhe për këtë kemi pas një përgjigje prej instancave ndërkombëtare, më son kujtohet mua që raporti i cili është bërë për rastin e Banjskës nuk është i përfunduar dhe nuk është shumë profesional ajo çka është bërë deri më tani. Prandaj ajo duhet të bëhet përfundimisht të përmbyllet si duhet, sepse aty nuk kemi të bëjmë vetëm me implikimet e një grupi kriminal, po kemi të bëjmë një ngjarje mes dy shtete ku është përfshirë edhe bashkësia ndërkombëtare, sepse ne siç e dim, përgjegjëse për sigurinë e Kosovës është NATO-ja. Nuk është në veçanti një trup apo institucion vendor, po është NATO-ja në rënd parë, pastaj edhe tjerë, kështu që kur involvohen ma shumë faktor, atëherë dhe kjo e komplikon gjonat pak, plus që ne nuk kemi laborator shumë kualifikum për me kryjnë një punë sa ma të shpejt në hetime, kjo pastaj i zvarrit gjonat edhe ma tepër. Unë mendoj që kryeministri e din këtë punë. Mirë po politikisht ati po i konvenon me thonë që ja që kjo ka ndodhë që ka që muaj dhe ende nuk u kryjë dhe me gju fajnë dikun tjetër. Mirë po nuk do të me hudh fajnë në institucionet të cilat e krynë punën e vetë shumë mirë, si që janë policia dhe hetusia në përgjësi,
Mirë po, do të shofim se a kanë ata mundësi, a kanë mjetet mjaftushme dhe a kanë kuadër profesional mjaftushëm për të kryer ato detyra. E me pastaj të shiqohet ku është defekti. Mirë po, unë mendoj që pjesa profesionale është kryer shumë mirë. Më son kujtohet në kohën kur jenë ba ato hetime, ka pas një lëshim për mendimin tem, ku ma tepër ka qenë involvu me politika se sa ana profesionale. Dhe në rastet e krimeve të tila, kur ka shumë politik e pak profesionalizm, së mund presim rezultatet më dhaja. Dhe për shkak të ndikimeve. Normalisht në kuadër të këtij reagimi vishte edhe një reagim i zëdhënësit vetëvendosë që zoti Ukaj, pra Erlend Mandxhuka, i cili tha që për dallim nga herët e kaluara kur Radojçiçi pritej në zyrat e kryeministrit, ai ik maleve. Por vazhdon të shtrohet pyetja se kush e la të ik maleve. Kështu që mos harrojmë, Radojçiçi ka qenë kryetari i listës serve, në fakt kur është pritur në fakt nëse shohim fuqinë e tina në atë pjesë, atër mund të themi se ka qenë edhe kryetari listë serbe, po jo me jemnum zyrtarisht. Dhe takimi që ata aludojnë në ish kryeministin Haradina, që e ka prit në zyrën e kryeministrit, sigurisht se ka qenë soazat e partisë politike që a i përfaqëson bashkë me kryetarin e asoj liste, o taku një institucion, është publik, sigurisht se çka diskutoni nuk e dim, por është taku në një vend publik. Për këtë komunikimi, politikanët ja përmendën edhe takime të tjera në vila, ti thojnë në veri atje. Deri më tani nuk e kemi po, ato mbeten veç spekulime, por derisa nuk është argumentuar. Në këtë rast kemi argumentet mjaftueshme se ka pas fotografi tek zyrat e grupit parlamentar Lëviz Vendosje ka komunikuar dhe sipas komunikimit relaksuar, ti më kuptu se komunikimi ka qenë permanent dhe i vazhdushëm, e që është diskutu me drejt, zoti Gecaj e tha, me gjasë është diskutu dhe për qeshtin e veteranve dhe plot temat e tjera që është turp me u diskutu me një kriminel qeshtja e veteranve, dhe mendoj se këto reagime ose këj kamuflim, këj mbulim i një veprimi turpshëm të zonjës Kusari Lila nga aktert ose aktort kërësor, aktert kërësor në fakt të Lëvizjes së Vendosjes, mendoj se është e tërpshme, vend se me e vendos para përgjësis edhe politike, por edhe institucionale, me i kërku dërheqen sparin nga përfaqësimi grupit parlamentar Lëvizjes së Vendosjes, e me pastaj një dërheqe morale e zonjës Kusari Lila, që me u dërzu para organeve. Po s'ka reagim të saj? Po pikrish, duhet të marrë veprime, për derisa do të ka gjithë ky reagim, do të thonë ka fakte argumentet mjaftushme, o shumë ndershme që vetë zonja Kusari Lila t'jap dërheqje spari nga grupi parlamentar i Lëvizjes së Vendosjes në këtë rast përfaqësimi se nuk është pjesa asaj strukture politike e më pastaj vetë ofrohet. Po nuk është ofruat... një orë kjo dërheqje në Kosovë. Më rrallë ka pas rastet dikush tjetë dërheqje nga nëse, një veprim. Nëse Lëvizja Vendosje ka fitu këtë përqindje, ka fitu si pasoj e këtyre pa përgjësive të kalume, ose kritika ose nuk ka përgjësi nda institucioneve, me e ndryshu një praktik ose me si një praktik tre qeverise, e që po i bije se le që nuk e ka si një praktik tre qeverise, mirë po po i mbron edhe shkelësit e ligjit, apo edhe sabotus të ligjit. Dhe këtu e në praktikat kësia që po vazhdohet prapë në politikën kosovare. Po, zoti Gjeza, nuk është që s'ka pos, pra përveç që po e cilësën i paka shumë, ose si elemente, ose baze dyshimit për spionaj, ose trati komtare. Ka pos edhe atë këtu zëra për mundësine e inkuadrimit të prokuroris për ta hetuar pra qështin e komunikimet. Nëse pikrish preken këtu dy elemente qënësore të një shteti. Siguria. Sigurisht që me vetë plasimin e lajmit në për media do duhej me reagu prokuroria me njëherë. Naturisht kjo nuk para gjykon që ajo është spionaj ose trahti me njëherë. Po duhet niset procedura dhe të hullumtohet dhe të shifet se qka është në pytje. Mirë po, deri sa nuk ka asne levizje të tilë, kjo është shqetsuse. Shqetsuse është kur edhe instancat tjera qeveritare paragjykojnë se për mu është paragjykim, kur thuhet që zonja Kusari Lila nuk ka bo kur far gabimi. Është paragjykim. Ato duhet dikush tjetër me vlerësu. Jo politika. Në kuptimin politik, ata letmonohen me arsytu
Mirë po këtu kemi të bëjmë tash me element të çështjes së sigurisë të venit, kërcënimit të venit, sepse na kemi ndëgjuar një bisedë e cila është bërë për çështje të caktuara. Po kjo tash na le vend për me dyshu që mund bisedohet aty edhe për çështje të tjera edhe më të ndihshme për venin. Pa, mund të jetë edhe kjo paragjykim. Pra, edhe themi në çështjet e sigurisë, specifikimi nuk, i një rreziku po, që mbase mund të mos ekzistojë fare. Paragjykim do të ishte nëse tham se është biseduar konkretisht që kjo çështje tjetër e sigurisë, po unë s'pi paragjykoj ato, nuk po e them. Po mund po e shtrojnë vetë si dilem. Mirë po si dilem. Edhe organet e sigurisë nisen nga këto premisa, nga disa hipoteza, sepse derisa nuk ka hipoteza, nuk ka ku të filloj. Dhe si elementet tila duhet merën parasysh dhe duhet të trajtohen si tila. Dhe është zote që në fond të organet e sigurisë të zbulojnë çdo gjallë dhe delë që krejt këto kanë qenë gabim të trajtu me ose në opinion. Ose edhe montim, si shpëtë të kurdi. Ose edhe montim. Po nëse janë montim, pra po, dikush e ka kryu një vej për atje. Mirë po, atje ka kryu një vej për dikush i ka montu. Letë ndiqet pastaj aj që e ka montu. Kjo nuk në arsyton kurse si nëse themi se është montim. Për kundrazi, po në ashtin edhe një loj tjetër, një halk tjetër zinxhirit sigurisë. Sepse tash duhet me ndjek edhe atë montuksin. Dhe kur konstatohet që s'ka montim, atër duhet i këthejmë prap kësaj që është tem kyqe. Pra subjekt kyç. Dhe por me saksua është mund të mos jo, pra duhet kyçet pikërisht organet e sigurisë dhe të tuesisë. Nuk as zoti kryeministër, as kërkush tjetër me konstatua është mund të ma nuk është. Jo, kryeministër konstatoj. Ja, konstatoj, a i tha është mund të, situatë e mënduar. Mirë, atëherë duhet me na i treguë burimet se ka edhe si u konstatua kjo. Ta djekim edhe njerë deklaratën e kryeministrit Kurti. Unë vetë nuk i kam dëgjuar, mirë po qytetarët e Republikës Kosovës e dinë se kush ka bashkëpunuar me Milan Radojqiqin, edhe kanë shumë të qarë pëse Milan Radojqiqi i këtash e dikur ishte në kryeministri, për këtë zëdhënësi i subjektit ku unë jam kryetar, Lëvizja Vendosi Arlind Mandjuka e ka dhënë përgjigjen e sakt e të qartë. Ajo është një situatë mëntuar dhe Milan Radojqiqi këtë muaj i bënë 9 muaj që ndodhët i lirë në Serbi dhe trysnia do duhej të ishte që në Kosovë të ketë akt akuz dhe të arrestohet. Po e kuptoj që po përpiqeni të dramatizoni me çdo kusht disa sekonda prej një bisede që nuk e di si është marrë, ku është marrë, si u pre e nga kush u organizua, por edhe një herë unë jam kryetar i Lëvizjes Vendosje dhe Mimoza Kusore nuk është antare e Lëvizjes Vendosje. Edhe po të ishte me grupin parlamentar. Edhe po të ishte antare Lëvizjes Vendosje, për këso gjëra shko komisioni brenda Lëvizjes Vendosje, nuk e ka vetë vendosja kryetarin diktator që merr vendime siç do të kishte dëshiruar ndonjë kush. Faleminderit shumë. Citate montuar, madje është prej, ku është prej, është interesant fjalori që përdoret, sepse është një fjalori për zgjedhjen me shumë kujdes, që për një të ardhme të ketë mundësi të komentoj prapë këtë intervjist vete në mënyrë pak më ndryshe, se që mund të kuptojnë. Qështë të komentante? Duke... Thash është shumë kujdeshme. Se kush e ka prej, te ke ka prej, kush e ka prej. Njetë për këtë mencionin dhe për kujdesit në deklarim. Shumë i kujdeshëm edhe një pjesë e madhe popullit nuk e kupton fakt se qka u tha këtu. Mirë po, prapë se prapë, po thamë, instancat e sigurisë edhe ato ligjore e kanë situatën e kjartë. Ashtë situatë e kjartë se qka është në pytje. Pa marë parasysh deklaratat që mund t'i jep një politikanë, ata duhet ta kryjnë punën e vetë. Dhe kjo ishte thjesht për një konsum në opinion, kur gjë tjetër s'ka të baj as me organet e ndjekjes, as me në fakt atë që po supozohet që ka ndodhë, thjesht është sa me e arsytu para opinionit. Dhe për mua, derisa një kryeministër donë me përhapë këso mjegullë, është e rrezikshme në aspektin e sigurisë. Është e rrezikshme sepse e hub besimin në qeverinë të pjesa dërmuese e popullatës. Jo, të popullata s'po humb valla. I vjerani, se e kuptojnë. Madje po fuzizohet. E kuptojnë.
shumë mirë, ka momente që edhe fuqizohet, por do të vjen një moment që do të kuptohet drejt. Por unë jam shumë i bindur që tek organet e sigurisë është situata e qartë. Ata e dinë çka duhet më bë. Tjetër është çështja a do të mujnë me e kry detyrën e vetë. Po nëse në organet e sigurisë, atëherë kush mund ta kryej? Shiqon, në të kaluamen kemi pas presione edhe mbi gjykatësit, edhe mbi prokurorët, edhe mbi hetuesit nga ana e politikës. Dhe nuk duhet befasohemi që ata mund të jenë pengum prapë me kry punën e tyre. Po ka raporte ndërkombëtare që identifikojnë këtë tilla. Zoti Uga, pra ky deklarim i Kurtit, deklarim shfaqësues në një forme për atë që ka ndodhur mes shefes së deputetëve të partisë së. Po në fakt nuk është praktika e parë që dëgjojmë, na kujtohet edhe arrestimet për korrupsion. Në vend se me u bo vi me prokurorin, me gjysin, me drejtsin, a i dilte dhe i mbronte këta njerëz. Vazhdimisht kemi ndëgju një praktik t'il, një mbrojtje t'il e dukurive negative, dukurive t'liga që ka ndodhë në këtë vend. Dhe mbrojtja e tanishme e zonjës Kusari Lila Kuke dhe në fakt nuk e i qartë kryeministët, njëherë tha se nuk është pjesë e lëvizjeve vendosje, më pas taj tha, ka komisionet në mbranshme që do ta hetojnë, do ta marrin pyetje. Do thotë, po tërhesni paralele mes një subjekti politik që mund të ketë organe, që mundën me gjyku edhe me marrë pyetje dhe nuk ka një besim në prokurori. Do thotë, në vend se me e dërzu, nëse mund të temë kështu kushtimisht, para organeve prokurorisë, ka praktika të shkarkimit të ministrave nga kryeministri, pra që janë partisë vetë. Një shkarku ministrat që janë partive. Po, kjo ka një përgjësi tjetër, do thotë politike që përfaqëson subjektin e zotit Kurti, mirë po është e qudishme me ndëgju, po, se kjo do t'i drejtohet me gjasë, sepse e tha, atyre komisionave të branshme të levizit dhe vendosje, do thotë është prap një mesazh i keq i kryeministit në opinionin publik. Do thotë vazhdimisht ka përqu dhe vazhdojnë me përqu mesajet kësia duke mbrojt element të cilët bindesh me ligjin Kosovë. Dhe jemi këtu minutat e fundit, por dua ta diskutoj edhe një çështje. Kurti qëndroi për disa ditë në Turqi. U taku sa do bë virale kjo çështje e takimit me Orhan Pamukun, nobelistin e letërsisë, por gjithashtu pati vizitë tek fabrika dronëve edhe një herë atje. Ky farë lloj themi investimi ose synimi, qëllimi i Kurtit pra për të shpenzuar një pjesë të buxhetit për çështjet të rritjes e kapaciteteve të ushtrisë së Kosovës. Po i përcolla të dyja këto situata, të dyja këto raste, mirë po t'ju them drejtën, nuk kishte ndonjë mesazh konkret të qartë se për çka u bë ajo vizitë edhe në fabrikën e dronëve, edhe te shkrimtari. Basë me gjohës blerja radhës e dronëve, sepse disa i ka blerë Kosova. Aty edhe mund të ndodhë, mirë po opinioni ka nevoj për një mesaj konkret. Jemi ullë, kemi bisedu për blerje, ose s'kemi bisedu për blerje. Po në base janë informata bukur konfidenciale dhe s'ka hy dhe jo, në këtë detaj. Jo, nuk është konfidenciale me u tregu se po bisedohet për këtë qështje, sepse ti ke shku në fabrikë aty. Po dhe ana tjetër, ti mund është me shku në për fabrika kudo, sepse atë ta ka një interes me pas një kryeministër aty, sepse shpresojnë në shitjet e matutjeshme. Por për neve si Kosovë është më rëndësi ta dim, a ke mundësi me ble edhe matutjedron, apo nuk kem. Kjo opinion dhe kjo informacion na duhet neve. Se sa për një fotografi në për fabrike, në për institucionet ndryshme, ajo, por është një mesazh base për Serbinë në këtë kohë të kërcënimeve që ja Kosova ka po investon? Jo, s'është mesazh për Serbinë. Nuk është për shkak se dhe ata e kanë të qartë. A është blemje apo nuk është blemje? A pat në i marveshje apo s'pat? E kanë të qartë. Po nuk e besoj që ka shku Kurti veç kështë për t'i po drënët. Ose pajisje tjera luftarake. Jo, nuk ka shku kot, jemi në një situatë para zgjedhjeve që po pritën, të ndodhin dhe sigurisht që i duhet një angazhim më i madh, kudo qoftë mbrëmje në Kosovë, qoftë duke takuar personalitetet ndryshme për aq sa mundet me mrim, mirë po na po e shohim që këto vitet e fundit
me aktorët më të rëndësishëm botënor nuk ka takime, nuk ka takime me personalitetet të SBA-ve, nuk ka me gjerman, francez, britanez e tjerë, kështu që kjo është ajo defekti mall, se për vizitën e një fabrike, pa e pas qartë opinionit se pse u vizitu, ajo nuk qënë pesh fare. Letrat janë në dur të fuqive të mla, atyne të fuqishme që vendosin për punët e mla janë Balkan përgjësi dhe në botë, dhe aty nuk po mujnë në mërinë si Kosovë. Dhe e dyta, vizita, unë kisha thonë private, të një shkrimtar shumë i njohur turk, si që është zotri Pamuk, ma tepër po duket që është një vizit private, shëshnore, se sa që ka të bajt diçka me një interes të Kosovës. Unë nuk e di çka mund përfitoj Kosova për një takimit me zotin Pamuk. Në botë kemi shkrimtar të zot, kudo, kemi edhe në Shqipëri, kemi edhe në Kosovë, dhe mund të organizojmë vizita tila, por kur shkon kryeministri në vizit, ose presidenti, aty duhet cilë një të mirë për Kosovën. Po, dhe base, qytetarët e presin këtë mirë. Base mund tjetë të mirë ndo një citat, ose ndo një fragment, ose ndo një vështë atë në libra të ri i të Pamukut. Se po të zëtë nga i shkurtimisht, jemi në fund. Unë e kom po edhe një kesh përdërim të kësaj vizite, për arsye se nëse flasim për pjesën e por viziten e fabrikave të dronëve me gjas, blerje, pjesa 2, qëndrimi 3 orë me një shkrimtar që mund tjetë edhe në, mund tjetë jo po është nobelist. Dhe, po ka qenë suksesi ditës sëtë? Postimi i kryeministri, dhe më tonë, se evidentimi i kësaj vizite, si diçka shumë e mirë, ose diçka për kryeministri mund tjetë, por për Kosovën nuk ka asnjë profet e tha e zoti Gecaj me të drejtë, dhe mungesa e vizitave ose takimeve transishme me lider për perëndimor, po mundohet me kompenzu me vizitat të tilla, ose me takimet të tilla, nivelit si që ishte... Turqia kryesisht i hap dyrë të letë për fasuz nga Kosova, se shtetë mekë. Dhe mendoj se kryeministri ka shku me taksat qytetarëve të Kosovës, edhe ajo darkë sigurisht besoj se ështëru po me taksat qytetarëve të Kosovës. Jo se ishte ka thënë që ka qenë i ftuar nga vetë Po mund të jetë i ftuar, tash nuk e di se është ka pamu. Shprej befasuar, tha nuk i kum besu, tha ati, tha që më ka thënë që më ka ftuar në darkë. Po qëndrimi ka gjatë me një shkrimtar dhe evidentimi si diçka shumë pompoze takimi me të, mendoj se është një keq përdorim i kësaj vizite në Turqi. Faleminderit shumë zoti Ukaj, faleminderit shumë zoti Geca që ishte sot në raport. Faleminderit edhe për ju, të nderuar shikues, ka qenë gjitha për sot. Dëshimi sërish nesër ndërkohë.